Që ndrojmë në Shqipëri vitit 2008 shënoj një klimë më të mirë për zhvillimin e biznesit në Shqipërinë e Jugut. Drejtuesit e dhomës së tregtisë së Gjirokastrës vlerësojnë veçanërisht prirjen e bizneseve të reja në sektorin e turizmit dhe të shërbimeve. Korrespondenti Raimond Kola sill hollësit me kronikën e tij. Biznesi në jug të Shqipërisë njohë gjatë vitit 2008 një klimë më të mirë zhvillimi, vlerësojnë drejtuesit e dhomës së tregtisë së Gjirokastrës. Furnizimi pa probleme me energji elektrike, hapi aktiviteteve në sektorin e agrobiznesit, gjendja mjaft e mirë e sigurisë dhe e rendit qytetarësi dhe një prurje më e madhe në sektorin turistik, vlerësohet se kanë ndikuar pozitivisht në ekonominë e rajonit. Presidenti i dhomës së tregtisë së Gjirokastrës Mustafa Devolli thotë se kjo klimë e mirë duhet të vazhdojë edhe për vitin 2009 me gjithë sfidat që ekonomia shqiptare mbart ndaj problemeve me ekonominë botërore. Biznesi ka pasur rritje si në volumin e punimeve, por edhe në volumin e investimeve. Shumë ndërmarrje të reja dhe biznese të reja janë hapur në rajonin e Gjirokastrës. Zoti Devolli vlerëson më tej se sipërmarrjet në sektorin e shërbimeve në fushën e turizmit kanë qenë një risi për këtë vit për Gjirokastrën. Presidenti i kompanisë Koçiu, Axhem Koçiu, është një prej investitorëve që po e përqendron biznesin e tij kryesisht në një kompleks shërbimesh. Kompania pritet ta përqendrojë këtë vit punën veçanërisht në mbështetjen e sektorit turistik me kapacitete të reja hotelerike dhe shërbimi. Gjë kryesore që më ka shtyr për të bërë këtë investim shumë të madh është që zona jon ka asete. Duke filluar që me qytetin Muzeu të Gjirokastrës, që është pika kyçe ku ne jemi mbështetur, duke vazhduar me teatrin që kemi këtu në Dropull, më tej duke vazhduar me Libovën, me Tepelenën, edhe inkosisht me Butrintin. Zoti Koçiu thot më tej se edhe biznesi makinave të reja vazhdon të përbojë në rajon një dukuri të re që po hyn në treg me veçanësi mjaft pozitive. Është investim që ka për brenda disa përbërës. Jemi duke investuar tek Mercedes-Benz. Kemi marrë përfaqësim për jugun e Shqipërisë, kemi marrë, po thuaj se kemi hapur salonin e makinave të reja, jemi në janar për të hapur servisin. Gjirokastra u vizitua gjatë këtij viti nga rreth 20.000 turistë dhe kjo shifër vlerësohet nga autoritetet gati 4 herë më e lartë krahasuar me një vit më parë. Orientimi sipërmarrjeve drejt këtyre shërbimeve në sektorin turistik pritet të ketë një rol në ekonominë e rajonit, e cila vazhdon të bazohet tek të ardhurat nga emigracioni. Për Zorin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.